أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي حمدي تكون الله جل شانه صلوات تقفشين بمحمد صلى الله عليه وسلم دجو استنروار Allahu Gjeleshanuhu kërkom prej besimtarit që të ecë në për tokë dhe të analizoj fillimin e gjenezës njerëzore në tokë dhe si ishte fati besimtarve që ju nënshtruan urdhrit të Zotit dhe i atyre cilët e kundërshtuan ligjin e ti. Këtë shëtitje njeriu duhet ta realizoj me qëllim që të shtoj njohurit e tia dhe të përfitojnë nga përvoje e popujve tjerë si në të kaluarën ashtu edhe në të tashmen. Zoti në disa vende në Kur'an kërkon prej besimtarve që të udhëtojnë nëpër tokë dhe të marrin përvojë dhe mësim. Por, ka edhe udhëtime e shëtitje që njëherësh përpos që janë përvojë jetësore dhe kënaqësi shpirtërore janë edhe adhurim I Zotit dhe rast për të fituar shpërblime të shumta. Prej këtyre udhëtimeve padyshim mund të konsiderohet edhe udhëtimi për të kryer umrën. Pas I kohës së fundit vërehet një interesim I madh I popujve anëmban botës për të vizituar Mekën dhe Medinën, ngjashëm edhe tek popullata jon vërehet një interesim I lartë për këtë udhtim. Vendosëm që të flasim disa fjalë në lidhje me këtë vizitë të madhe të besimtarit musliman në vendet e bekuara. Fillimisht duhet të sqarojmë aspektin gjuhësor të kësaj fjale. Fjala umre nënkupton vizitën. Kurse në aspektin terminologjik nënkupton vizitën e shtëpisë së shenjtë Beitul Haramit me rregullat e veçanta të cilat janë të parapara sipas shkencës së fikut. Kështu thot Ibn Jathirin në Nihaje. El Mu'tamir I thon personit I cili kryen umrën. Kurse në aspekt gjuhësor do të thon vizitues, vizitor, vizituesi me Mekës jashtë kohës rregullit të haxhit dhe kuptimet e ngjashme. Kohës së fundit është vërejtur një rritje e madhe e të interesuarve për të kryer umrën. Si pas Ministrisë së Haxhit dhe Umrës në Arabinë Saudite, numri atyre që kryejnë umrën është rritur këtë vit për 7% për dalim nga viti I kaluar pra vitin 2018. Vetëm në mes periudhës prej 31 gusht deri në 5 dhjetor të vitit 2019 janë lëshuar mbi 1.600.000 viza për umrën. Më së shumti ka pasur vizitor prej Pakistani, diku mbi 373.000 persona, më pas Indonezia me mbi 340.000 persona e më shumë, dhe India mbi 210.000 persona dhe këto shtete prinë për nga numri I lartë. Një fakt interesant është se prej shumicës së vizave që jepen për umre, më shumë prej tyre janë gra se sa burra. Prej mbi 6.700.000 vizave që janë dhënë, Bi 3 milion e gjysëm janë dhënë për gra. Mu për këtë shkak që interesimi për shkuarje në umre është duke u rritur për çdo vjet e më shumë, ne do të përmendim vlerën e kryerjes umres dhe disa rregulla bazore sa I përket shkuarjes në umre. Sa I takon vlerës së umres, ajo është prej faktorëve që besimtarit musliman I afshin të gjitha mëkatet që I ka kryer më herët. Për këtë, do të përmendim hadithin që e transmeton Abu Hurajra radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, umreja deri në umrën tjetër I fshin mëkatet që janë bërë në mes tyre, ndërsa shpërblimi për haxhin me brur është vetëm xheneti. Këtë hadith është në Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në sahihat e tyre. Kryerja e umrës është shkak që besimtarit musliman t'i fshihen mëkatet, siç përmendëm më lart, por është edhe faktor që largon varfrin prej muslimanit. Transmeton Abdullah ibn Mas'udi radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, vazhdoni me haqë dhe umre, sepse vërtet që të dyja e shlyin varfërin dhe mëkatet, siç e shlyen farkatarin ndryshkun prej hekurit. Këtë hadith është nën Imam Tirmidhiu, Imam Nesaiu, Ibn Majah dhe shumë të tjerë. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e krahasoi dhe barazoi në vlerë kryerjen e umrës bashkë me xhihadin, sepse jo të gjithë janë të obliguar për të marrë pjesë në xhihad, por për të arritur atë shpërblim, ua mundësoi kryerjen e haxhit dhe umrës.
Transmeton Abu Huraira radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Xhihadi i plakut, i fëmis, i të adoptit dhe i gruas është haxhi dhe umreja. Këtë hadith është në Imam Nesai në Sunan. Kemi edhe një hadith tjetër në të cilin i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e krahason besimtarin që kryen umre me personin i cili është delegacion tek ai për popullin e vet. Po nga ky hadith që do të përmendim, shohim se ati që kryen umren, i pranohen lutjet dhe Zoti u jep atë që kërkojnë prej tij. Transmeton Abdullah ibn Umair radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Luftëtari në rrugë të Allahut, haxhiu dhe ai që kryen umre janë delegacion i Allahut. Ata luten dhe ai u përgjigjet. Ata kërkojnë dhe ai u jep. Këtë hadith është në Ibn Majah në Sunenin e tij. Kurse Busiriu në Zawaid thotë se zinxhiri i hadithit është hasan. Por siç shtohet vlera e çdo adhurimi i cili kryhet në Ramazan për dallim nga muajt tjerë, ashtu edhe umreja e kryer në muajin Ramazan është shumë më e vlefshme sesa ajo që kryhet në ndonjë periudhë tjetër të vitit. Të kryerit e umres në Ramazan e arrin vlerën e një haxhi të plotë. Transmeton Ibn Abbas radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Umreja në Ramazan është sikur të bëhet haxhi bashkë me mua. Këtë hadith e shënon Imam Buhariu në Sahih dhe Imam Muslimi në Sahih. Disa gra nuk mundën ta bënin haxhin bashkë me pejgamberin alaihis salam. Kështu që kur ai u kthye, një grua e pyeti se çfarë mund ta zaventsoj atë. Ai tha: Bëje umrën në Ramazan, sepse një umrë në Ramazan barazohet me një haxh ose me një haxh të kryer me mua. Këtë hadith e shënon Imam Muslimi në Sahih. Por këtu duhet të kemi të qartë se bëhet fjalë në shpërblime, e jo në detyrë, sepse nëse shkon në umre në Ramazan, nuk do të thotë se konsiderohesh haxhi dhe se i bie prej teje obligimi i haxhit. Por se arrin shpërblime të mëdha, sikur që arrin gjatë kryerjes së haxhit. Përpos këtyre haditheve që përmendëm më lart, ka edhe hadithe tjera që flasin për vlerën e kryerjes së disa ritualeve të caktuara në këto vende, të cilat kryhen si gjatë haxhit, ashtu edhe gjatë umres. Prej tyre pa dyshim është kryerja e tavafit. Çdo person i cili do të shkojë në umre, do të kryej edhe tavafin obligativ, pra rrotullimin rreth Qabës. Por nuk duhet të mjaftohet me një tavaf me 7 rrotullime, por se duhet t'i shpeshtoj dhe të kryej sa më shumë tavafe për derisa qëndron në Mekë. Transmeton Ibn Abbas radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kush e kryen tavafin rreth Qabës 50 herë, është i pastër nga mëkatet sikur në ditën kur e ka lindur nëna e tij. Këtë hadith është në Tirmidhiu në Sunan. Po ashtu transmeton Ibn Umair radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kush bën tavaf Qabën 7 herë dhe pastaj i fal 2 rekate, i llogaritet sikur të ketë liruar një rob. Po ashtu ka thënë: Kush e bën një hap për tavaf, i shkruhen 10 shpërblime, i fshihen 10 mëkate dhe do të ngrihet 10 shkall. Këtë hadith është në Imam Ahmedi në Musnad. Gjithashtu, gjatë qëndrimit në harem, duhet të shtohet falje namazeve. Pra që 5 kohët e namazit t'i falë me gjamat në qabe, por edhe të shtoj sa më shumë namaz na file, sepse falje e një namazin në qabe nuk krahasohet me faljen në asnjë vend tjetër të botës. Transmeton Jabir bin Abdullahu radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Namazin në xhamin time në Medine është më i vlefshëm se 1000 namazin në ndonjë xhami tjetër. Përpos Mesjidul Haramit në Qabe, sepse namazin në të është më i vlefshëm se 100.000 namaze në ndonjë xhami tjetër. Edhe këtë hadith e shënon Imam Ahmedi në Musnad. Gjatë tavafit është mirë besimtari të mundohet të afrohet afër Qabes dhe të prek dy këndet e saj, njëra që quhet këndi i Yemenit dhe këndin tjetër ku gjendet guri i zi, sepse prekja e tyre i fshin mëkatet. Kurse ky gur në ditën e gjykimit do të dëshmoj për atë që e ka prekur. Transmeton Ibn Abbas radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Në ditën e gjykimit Allahu do ta nxjerr pra gurin e zi me dy sy me të cilët shikon dhe me gjuhë e cila flet dhe do të dëshmoj për çdo njërin i cili e ka prekur atë. Edhe këtë hadith është në Imam Ahmedi në Musnad.
Po ashtu transmeton Ibni Umer radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, prekja e gurit të zi dhe ruknul jemanit, pra këndit e jemanit, i fshin mëkatet. Edhe këtë hadith është nën Imam Ahmedi në Musnad. Dhe shikimi i qabës ka vlerë të veçantë, sidomos nëse lutemi gjatë momentit kur e shikojmë, e atëherë shtohet mundësia që Zoti të na pranojë lutjen tonë. Transmeton Abu Umame radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Dyert e qiellit hapen dhe lutjet pranohen në këto raste. Gjatë rreshtimit të safave në rrugë të Allahut për luftë, gjatë rënjes së shiut, gjatë thirrjes së ikametit për namaz dhe në momentin e shikimit të qabës. Këtë hadith është nën Taberani në Mu'jamul Kebir dhe Bejhekiu në Sunanul Kubra. Po ashtu, ata që kryejnë umre vizitojnë edhe Medinën, ku i jepet rasti të falen në xhamin e pejgamberit a.s. dhe të shohin vendet ku ai ka jetuar. Më lart vërejtëm se të falësh një namaz në xhamin e tij në Medinë është më e vlefshme se sa falja e 1000 namazeve në ndonjë xhami tjetër në përbot, përpos namazit në qabe. Por në vim do të përmendim edhe një hadith tjetër i cili dëshmon për vlerën e namazit në xhamin e pejgamberit a.s. në Medinë dhe që besimtarët që kryejnë umrën ta shfrytëzojnë sa më shumë këtë rast. Transmeton Anas ibn Malik radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Ai që fal në xhamin time 40 namaze, duke mos i kaluar ndonjë namaz, do t'i jepet atij shpëtim prej zjarrit të xhenemit, shpëtim nga dënimi dhe shpëtim nga dyftyrësia. Këtë hadith është nën Imam Ahmedi në Musnad. Realizimi i 40 namazeve kryhet nëse në Medinë qëndrojmë për 8 ditë dhe gjithë namazet i falim në këtë xhami duke mos na ikur ndonjë kohë. Ne do të mjaftohemi me këto hadithe që përmendëm mbi vlerën e kryerjes së umrës, kurse në vazhdim do të përmendim edhe disa rregulla që janë të ndërlidhura me këtë ritual. Që në fillim të përmendim se kryerja e umrës një herë sipas mëdhëbit Hanefi dhe Maliki është sunnet muakkede, kurse dietarët e mëdhëbit Shafi dhe Hambeli thonë se kryerja e umrës një herë është fars. Dietarët e mëdhëbit Hanefi argumentojnë se kryerja e umrës është sunnet në bazë të dy haditheve. Njëri prej tyre është hadithi që e përcjell Jabir ibn Abdullahu radiallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pyetur në lidhje me umrën, se a është obligim apo jo. Ai ka thënë: "Jo, por është mirë që ta kryeni." Këtë hadith është në Tirmidhiu në Sunan, edhe Imam Ahmedi në Musnad. Po ashtu transmeton Talha bin Ubejdullahu radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Haxhi është jihad." Kurse umreja është vullnetare, të tavu. Dhe këtë hadith është nën Ibn Majah në Sunan. Imam Maliku thot se umreja është sunet, por nuk dim as një prej muslimanve që ka dhënë lehtësim që ajo të braktisët. Edhe Bedrudin el Ajni prej djetarve Hanefi thot, umreja është sunet. Ibn Abidini thot, kryerja umres njëherë është sunet muakede si pas medhebit ton, kurse si pas veprës gjauher është vajib. Sa është vajib, e mbështet edhe djetari Hanefi El Kasani. Djetarët tjerë argumentojnë me ajetin kuranor, e kryeni haqin dhe umren për hirtë Allahot. Kjo është ajetin 196 i surës Bekara. Por, si pas djetarëve Hanefi dhe Maliki, kjo ajet nuk e obligon umren, sepse si pas djetarëve tanë, nuk është kjo ajet kjo e obligon haqin, kështu kjo nuk mund të obligot umreja me të. Por, argument për obligimin e haqit është ajeti për hirtë Allahot, kryerje e haxhit për njerëzit është obligim për atë që ka mundësi udhëtimi për të ajo. Kjo është ajeti 97 i surës Ali Imran, kështu thot Imam Maturidiu. Nërsa shartet e umrës janë të njëjta me shartet që obligojnë haxhin, kurse ruknet e umrës janë tavafi, si pas fjallës e Zotit bëni tavaf rreth shtëpisë lash, pra ajeti 29 i surës haxh, e për këtë janë unik i gjithë umeti. Vajibet e umrës janë dy, saj në mes safas dhe mervës, si dhe qethja apo shkurtimi flokve. Ibn Abidini thot, umreja ka ihramin, tavafin, sajin dhe qethjen apo shkurtimi flokve. Ihrami është shart, tavafi është rukën, kurse tjerat janë vajib. Nga kjo kuptojmë se umreja i ka 4 kushte, ihramin, tavafin, sajin dhe shkurtimin e flokve.
Pre këtyre, dy janë fars dhe dy janë vajib. Telbia, pra shprehja lebejk Allahume lebejk, kush zohet në ihram dhe rekomandohet shqiptimi shpesht i saj, ndërsa e ndërpret në me fillimin e tavafit të parë rreth qabës. Pra, ta përshkruajmë këtë procedur me radhë. Kur të arri Mu'temiri në Mikat, vend ku vishën ihramet, bën njetin për umre, pastrohet dhe vesh ihramin. I fal dy rekate për veshjet e ihramit dhe fillon me telbije derisa të hyjë në Mekë. Me veshjen e ihramit i bëhet e ndaluar akti intim me gruan dhe gjëra tjera. Kur të hyjë në haremin e qabës, do të ndërpres telbijen dhe do të filloj tavafin prej te guri i zi apo do të shikoj dritën e gjelbër e cila është në drejtim të atij këndi. Do të apudh gurin nëse ka mundësi, e nëse jo, prej se largu e përshëndet me dorën e djathtë. E pudh dorën dhe thot tekbir. Do të kryej 7 rrotullime dhe çdo herë kur do të arrij te këndi i gurit të zi, do të veproj ngjashëm. Është sunet që gjatë 3 rrotullimeve të para të nxitoj pak me hapa më të shpejt, rremël, kurse tek të tjerat ec me ecje të zakonshme. E shpalos shpatullën e djathtë dhe t'i shtoj sa më shumë dhikret dhe duat gjatë tavafit. Shpalimi i shpatullës së djathtë vlen vetëm për meshkujt e jo për femrat. Pasi ta kryej tavafin, do të fal dy rekate pas me kam Ibrahimit. Është mirë të pi ujë zemzemi dhe të shkoj të kryej sajin në mes Safas dhe Mervës. Do të filloj sajin prej të Safaja dhe do të kryej 7 ecje në mes tyre. Pasi ta kryej sajin, do të shkurtoj apo qeth flokët dhe do të lirohet prej ihramit. Sipas dietarëve Hanefi, tavafi veda është veçori e haxhit dhe nuk kryhet me rastin e kryerjes së umrës. Kurse umreja prishet nëse njeriu kryen aktin tim me grua gjersash në ihram, po ashtu edhe nëse braktis një shart apo rrukën të umrës. Sa i përket kohës se kur dhe të kryet umreja, nuk është e përkufizuar. Ajo mund të kryet në cilën do kohë brenda vitit, përpo se gjatë ditës Arafatit dhe ditve të Kurban Bajramit. Pra, umreja vullnetare lejohet në çdo kohë, përderisa nuk është në 5 ditët e caktuara. Imam Ebu Hanife përcjell me zinxhirin e tij deri te Aisha radhiyallahu anha, e cila ka thënë: "Nuk ka gjë të keqe të kryet umreja në cilën do pjesë të vitit, përderisa nuk kryhet në këto 5 ditë: ditën e Arafatit, ditën e Therjes dhe ditët e Teshrikut." Imam Tahawiu thotë: "Kryeja e umrës është sunnet." Është mekruh të kryet ditën e Arafatit, ditën e therjes së kurbanëve dhe ditët e Teshrikut. Edhe Ibn Abidini ka thënë, umreja është mendup në Ramazan, kurse mekruh të hrimen gjatë ditës së Arafatit dhe 4 ditë pas saj. Edhe pejgamberi a.s. ka kryer 4 umre dhe i ka kryer në periudhat të ndryshme të vitit. Urve Ibn Zubejri e pyeti Ibn Omerin radiallahu anhu se sa her ka bërë umre pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A i tha, 4 herë dhe njëra prej tyre ka qenë Rajab. A je pyeti edhe Aisha radiallahu anha dhe i tha, ojnën, a nuk e dëgjon se që thot Ibn Omeri? Aisha a i tha, sa her që pejgamberi alaihi wasallam ka bërë umre, a i gjithë një ka qenë me të. Por a i sallallahu alaihi wasallam asë një herë nuk ka bërë umre në muajin Rajab. Transmeton Katade se pyetën Enesin radiallahu anhu për umren e pejgamberit alaihis salam, a i tha, ka bërë 4 umre, umren e Hudejbijes në Dhulkade, pas lidhjes e paqes me ta, umren nga Gjirana ku a i shpërndau plaçkën e luftës dhe umre bashkë me haxhin e lamtumirës. E pyeta, po haxh sa her ka bë, tha ka bë vetëm një herë. Transmeton Katade se Enesi radiallahu anhu ka thënë për umren e pejgamberit alaihis salam, a i ka bërë umre kur paganët e ndaluan. Umren e Hudejbijes një vit më pas, një tjetër në Dhulkade dhe të katërtën së bashku me haxhin e tij të lamtumirës. Këto hadithe ishin në Imam Buhariu. Nuk prish punë edhe nëse përsërit umren disa herë brenda vitit, sepse ajo është ibadet dhe lejohet të kryet disa herë. Nëse gjatë umrës ka harruar të kryej sajin, atëherë duhet ta therrë një dele dhe ta shpërndajë mishin e saj brenda kufive të haremit. I lejohet njeriu të kryej edhe disa umre brenda ditës, nëse për këtë ka fuqi dhe nuk kërkohet hapësirë kohore që të ketë në mes kryerjes së dy apo më shumë umreve. I lejohet Mu'temirit, i cili ka kryer umre për vete, që të bëjë edhe një umre për dikë tjetër, qoftë gjallë apo i vdekur personi që i bëhet njet. Së është e lejuar të bëhet umre për dikë tjetër, na shërben si argument hadithi që e përcjell Ebu Rezini radhiyallahu anhu, sa i ka thënë:
O pejgamberi i Zotit, babai im është plak, nuk ka mundësi të kryej haxhin apo umrën. Pejgamberi alayhis salam i ka thënë, bëje ti haxhin dhe umrën për babain tënd. Ai që gjendet në umre duhet të ketë kujdes, sidomos gjatë kohës kur është me ihram, që të mos thot fjalë të dyta, të mos kacafytet me dikë, të mos ofendoj, shaj apo teproj me fjalë të kota, sepse ai duhet të angazhohet më shumë me fjalë të mira, dhikr, lutje, lexim të Kuranit e jo me fjalë boshe. Po ashtu të ketë kujdes nga përgojimet, sepse shumë njerëz prej vendeve tona, kur shkojnë në haç apo umre, në vend që të angazhohen me adhurime, ata merren me përgojime, marrin në përgoj hoxhallarët, kolegët, haxhilerët tjerë, ata që janë në dhomë ta, haxhilerët e vendeve tjera, e shumë gabime të ngjashme me këto. Shpesh parashtrohet pyetja nga njerëzit se nëse njeriu e kryen umren, a obligohet atë vit, apo atë që pason që të bëjë detyrimisht edhe haxhin. Por, për këtë do të themi se njeriu, nëse i plotëson kushtet edhe për haç, ai obligohet për të pa marrë parasysh ka kryer umren apo jo. Por, nëse nuk ka kushte materiale, atëherë ai nuk obligohet me haç. Njeriu mund të posedoj 2000 euro për të kryer umren, por nuk posedon 5000 për të kryer haçin, andaj këti i lejohet të kryej umren, e kur të ketë kushte për haçin, do të bëjë edhe haçin. Por, nëse nuk ka asnjë pengesë që të shkohet në umre, pa e kryer haçin, po edhe ata që kanë kryer umrën, duhet të jenë të vetëdijshëm se nuk shkarkohen nga obligimi i haxhit, nëse i plotësojnë kushtet për haxh, sepse siç tham, umreja është sunet, kurse haxhi është fars dhe shtyllë e fesë. Duhet të stimulohen njerëzit që të kryejnë umrën, sepse është adhurim dhe përgatitje edhe për haxh në të ardhmen, kështu që duhet paraprak njerëzit që të tubojnë ndonjë të hollë edhe për këtë udhtim. Disa arsyetohen se nuk mund të gjejnë 1000 apo 2000 euro për të shkuar në haç sepse këtu tek ne nuk ka punë dhe nuk ka kushte të mira ekonomike. Por nga ana tjetër, e gjejnë 10000 deri 20000 euro për dasëm dhe në këtë rast nuk ka probleme ekonomike. Duhet të ketë parasysh ata që janë të pasur, që të kryejnë umrën dhe të shohin se çka është kënaqësia vërtet, e jo të humbin para duke shkuar në përdeti dhe vende ku ka harame. Dikujt i duket normale të harxhoj 500 euro për 3-4 ditë në Turqi, të harxhoj 1000 deri 1500 euro për 2-3 ditë në Dubai, por i duket shumë 1200 euro për 15 ditë në Mekë dhe Medinë. Po ashtu, të posamartuarit në vend që të harxhojnë para, kot, në muzikë dhe ushqime të shtrenjta, apo të shkojnë muajin e mjaltit në për Turqi e vende tjera, le të përgatiten që të ndajnë para dhe të shkojnë për muajin e mjaltit në umre, me çka do të ikin harxhimit të kot, haramit dhe mëkateve, dhe do të bëjnë një shëtitje dhe do të mbajnë mend tërë jetën dhe njëkohësisht do të fitojnë edhe shpërblime të shumta. Umreja bëhet edhe bashkë me haxhin. Si për shembull, nëse bëjmë niyet për të kryer haxhin temetu, një herë bëjmë umren e pasi lirohemi nga ihrami, kur vijnë ditët e haxhit përsëri bën niyetin për haxh. Kurse te lloji i haxhit Kiran e bën bashkimin e niyetit për umrën dhe haxhin bashkë me një udhtim. Kurse haxhi i frat nuk ka umrë. Por për këto lloje të haxhit dhe umrës mund të lexoni në më tepër në librat e fikut. Për fund ju ngjeni përzemërsisht të përshëndetur me përshëndetin islame. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Subhanallahi wa bihamdik, ashhadu la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.